Enti rregullatori i energjisë ka miratuar çmimet e reja të energjisë për furat dhe për pasticerit, që do të hyjnë në fushi më 1 maj të këtij viti. Çmimi do të jetë 7.6 lek për kilovat vetëm për furat e bukës, ndërsa për furat që janë edhe pasticeri, energjia do të kushtojë 9.5 lek. Kurse kur ofrojnë edhe shërbimin si bar kafe, çmimi do të jetë 12 lek. Aktualisht të gjithë furat në vend, pavarësisht shërbimeve që ofrojnë si pasticeri apo bar kafe, energjinë blinin me 7.6 lek. Prej datës 1 maj pritet të hyjnë në fuqi dhe çmimet e reja të energjisë elektrike për furat e bukës, cilat veprojnë si pasticeri por edhe si bar kafe. Çmimet e energjisë elektrike pritet që të rritet dhe kjo gjë sigurisht do të ndikojë në rritjen e çmimit të produkteve të brumit të vet bukës, por edhe të gjitha ëmbëlsirat cilat shërbehen në këto të fundit. Enti rregullatori i energjisë thotë se miratimi i këtyre fashave është i justifikuar, pasi nuk mundet që një furrë që është kthyer në pasticeri apo bar kafe të blejë energjinë me çmimin prej 7.6 lekësh, kur si rjedhoje produkteve që shet apo tregton fiton 2 apo 3 fish në të njëjtin burim energjie. Fashat e reja të çmimeve u propozuan nga operatori shpërndarjes së energjisë elektrike për shkak të abuzimit që këta subjekte kishin bërë me blerjen e energjisë si të ishin vetëm furra. Aktualisht në qytet operojnë me 10 fura buke, ku një pjesë e konsiderueshme e tyre funksionojnë edhe si bar kafe, apo pasticeri, por edhe të treja aktivitetet së bashku. Kjo gjë sigurisht pritet të ndikojë në rritjen e çmimit të bukës tek ta fura që ka një tjetër aktivitet të vendosur në të njëjtin biznes. Çmimet e produkteve të brumit, bukës apo ëmbëlsirave, por edhe vetë produktet e bar kafes pritet të shiten më shtrenjtë. Furat e bukës do të prodhojnë produktet e tyre me kosto energjie më të lartë, çka do të rëndojë në faturat e tyre energjetike. Situata pritet të reflektohet në muajin qershor, kur pritet të dalin edhe faturat e konsumit të muajit maj. Rritja e çmimit të energjisë do t'i faturohet klientëve në produkte me kosto më të lartë.